We were for 3 weeks in Albania mountains. Të cilët kanë qëndruar për 3 javë në malet e Shqipërisë. And they were all in a big tent. Dhe të gjithë ishin në një tent të madhe. And it's a place in Ermelo. Edhe është një vend që quhet Ermelo. And it was incredible to see all this suffering. Edhe ka qenë e pabesueshme për mua të shoh gjitha këto vujtje. So for 4 months, actually, the only thing I did Edhe për 4 muaj e vetmja gjë që kam bërë was helping to give the people soup and bread. ka qenë të ndihmoj dhe t'ju jepja njerëzve supë dhe bukë. And I saw the youth. Dhe I shisha të rinjët. And they saw on CNN their houses destroyed and stuff. Dhe ata I shifnin shtëpitë të tyre te kanali CNN, shtëpitë të djegura dhe gjithçka të shkatruar. And I don't know what happened with my heart. Dhe nuk e di se çfarë ndodhi me zemrën time. But in the night I only could cry. Por në netët pa gjumë vetëm mund të qaja. And actually I just in September 1999 I went back with the youth. Dhe faktikisht në shtator të vitit 1999 unë erdha bashkë me ata të rinj në Kosovë. To see and to find the parents. Për të parë dhe për t'i kërkuar prindrit e tyre. So together with an organization who worked before the war in Kosova, the organization The Bridge. Kështu që së bashku me organizatën e cila ka punuar edhe para luftës në Kosovë, me organizatën Ura, we brought a car with 2 people. E kemi sjell një makinë me 2 njerëz. And I came here in Kosova. Dhe kam ardhur këtu në Kosovë. And yeah, God really touched my heart. Edhe Perëndia ka prekur zemrën time. And yeah, actually I just stayed there. Edhe kam qëndruar në Kosovë për plot 2 vite. Okej, pyetja e dytë është The second question is ju paga shumë e përshkruat se ishin kosovarët atje në Holland. You described a little bit about the Kosovars in Holland. Por shpresoj që edhe dëgjuesit duan të dinë si ishte Kosova dhe populli I saj këtu. But I would like to know, and maybe the listeners wants to know that, what was your impression? How were the people in Kosovo when you saw them for the first time? Of course, it was 1999 and Ka qenë viti 99. the country was totally destroyed. Dhe vendi ka qenë komplet I shkatruar. And maybe it's hard for the listeners to hear this again. But, Edhe ndoshta është e vështirë për dëgjuesit që ta dëgjojnë këtë përsëri. there was death and depression. Por kishte vdekje dhe depresion. The women came back and they saw her husband was died and her house was destroyed. Dhe gratë ishin kthyer dhe kanë parë që burrat e tyre kishin vdekur dhe shtëpitë e tyre ishin të shkatruara. So we were really like, okay, the country is beautiful. Edhe vendi juaj me të vërtetë është shumë I bukur. But the people were so traumatized about what Por happened. njerëzit ishin aq të traumatizuar nga ajo që u kishte ndodhur. So actually I was really more interested in how could these people be restored. Edhe për mua interesi kryesor ka qenë se si të restauron ta njerëz. And I think Kosovo is one of the most beautiful countries. Dhe unë mendoj që Kosova është njëri ndër vendet më të I bukura. have the privilege to travel a lot. Edhe kam pasur privilegjin të udhtoj shumë. And I've been in more than 54 countries right now. Edhe kam qenë në më shumë That's se great. 54 vende. But all the time when I come in Kosovo, Por sa herë që vi në Kosovë, it feels like home. e ndjej sikur se jam në shtëpinë time. Because the people in Kosovo are real. Sepse njerëz në Kosovë janë real. When you look into their eyes, Kur I shikon në sytë e tyre, you see that they fought for the country. e shet që ata kanë luftuar për vendin e vet. Blood have shed for this country. Gjaku është derdh për këtë vend. And people are getting hope back. Edhe njerëzit kanë marrë shpresën përsëri. The people of Kosovo are beautiful and honest. Njerëzit e Kosovës janë të mrekullueshëm dhe të ndershëm. And I know Dhe unë e di that a lot of people around the world are praying for Kosovo every day. që shumë njerëz rreth e qark botës janë duke u lutur për Kosovën për çdo ditë. Because we go to share your message. Sepse ne kemi shkuar për ta ndarë mesazhin e juaj atje. The message that Kosovo is in need. Mesazhin që Kosova është në nevojë. And that the most beautiful people living in Kosovo. E që njerëzit më të bukur jetojnë në Kosovë. So we're calling out thousands of people to pray for Kosovo. Dhe kemi thirrë me mijëra njerëz që të luten për Kosovën. And I believe this nation will be changed Dhe unë besoj që ky kom do të ndryshojë. and restored. Edhe do të And it restaurohet. will be really fruitful. Edhe do të jetë shumë I frytshëm. We love Kosovo. Ne e duam Kosovën. Këtë dashur dëgjues, para se të kalojmë tek pyetja e tretë me radhë, dua t'ju tregoj numrat tanë të telefonit përsëri, 2236 dhe 20000, ku ju mund të thirrni dhe të bëni pyetjen cilin do t'ja parashtroni mysafirët tonë në studio. Gjithashtu mund të dërgoni edhe mesazhet në numrat tanë të telefonit mobil 387 996. Ke pyetja radhës është cili është qëllimi I vizitës tuaj në
Kosovë. And the next question is, what is the purpose of your visit here? Actually, I really came to visit all the widows we helped in the beginning. Në fakt, unë kam ardhur që t'i vizitoj të gjitha ato gra që kanë humbur burrat e tyre, që kanë qenë në projektin ton. The bridge helped over 300 families. Bridge ju ka ndihmuar më shumë se 200 familjeve. And actually, I just came back to see how they were doing. Dhe faktikisht kam ardhur të shoh se si janë. And to see how God is moving and working in this country. Dhe të shoh se si Perëndia është duke punu dhe duke lëviz në këtë vend. And I'm shocked to see Dhe unë jam I befasuar how this nation që shoh se ky kom is so willing to work. Ka aq vullnet për me punu. Like after 5 years after the war, Pas luftës, pas 5 viteve, the houses are back. shtëpit janë The rindërtuar. schools are full of children. Dhe shkollat janë plot me fëmijë. The shops are full of fruit and stuff. Dyqanet janë plot frute e gjëra tjera. They're smiling on the faces. Ka buzëqeshje në fytyrat e njerëzve. And I just came back actually just to hug all the people. Kam ardhur për t'i përqafuar të gjithë njerëzit. And I don't have money actually to bring here. Nuk kam aq shumë parë për më sjell këtu. Even though we brought some money for books Edhe for pse people. kemi sjell disa para për libra shkollor, But we just really came to give love por kemi ardhur për të sjell dashuri më së and to shumti. share Jesus with the Edhe people. për ta ndarë Jezus Krishtin me And njerëz. it's awesome to be here. Është madhështore që jemi këtu. We have a phone call, I think. Wonderful. Alo, mirëmbrëma. Më duket se kemi një telefonat. Okej. Po presim sa të na dërgoj. Alo? Alo. Okej, duket se ka ikur. Ne mund Vazhdojmë. të vazhdojmë bisedën përsëri. Ju thatë se jeni kthyer për të parë njerëzit që keni takuar më herët. Si You ju said- presin ata? You said that you came back to see the people that you Yeah. helped before. Yeah. How do they expect you? How do they welcome you? I actually they were crying and I was crying and Ata sobbing ishin duke and qarë, unë isha duke qarë. there was only love and laughter and a lot of joy. Ka qenë, domethënë, shumë dashuri, ka qenë buzëqeshje dhe shumë gëzim mes nesh. We just visited the last days the villages and E ditët e fundit kemi vizituar fshatrat, we looked in each other's eyes edhe kemi shikuar në sytë e njëri tjetrit. and we just were so emotional to see each other because Edhe this is kemi real qenë family. aq të emocionuar kur kemi parë njëri tjetrin sepse kemi kuptuar se kjo është familje vërtet. And I'm so proud of the people here Edhe jam aq krenar për njerëzit këtu. because after all the incredible heavy stuff they went, Se pas gjithë atyre gjërave të rënda që ata kanë kalu, they choose to pick up their life ata kanë vendosur që ta marrin jetën e tyre. in their most incredible difficult circumstances. E në vështirësitë e tyre të pabesueshme. And there's joy again. Edhe ka përsëri gëzim. A lot of widows, they are so strong. Shumë gra të cilat kanë humbur burrat e tyre janë aq të forta. And actually they are an incredible encouragement to us. Edhe me të vërtet janë inkurajim për neve. It's great to be here. Është madhështore që And the gjendemi welcome këtu. was overwhelming. Edhe mikpritja më ka kaplu. And I love your coffee. Edhe unë I dua kafet e juja. It's I think fantastic. Mendoj që ato janë fantastike. And wherever we go we get flea. Edhe kudo që shkojmë na shërbejnë me fli. So I think the world needs to know that Kosovo have the best flea. Edhe unë mendoj që gjithë bota duhet ta marrë vesh se Kosova ka flijen më të mirën. It's awesome. Shpresoj që Faleminderit është madhështore. Okej. Faleminderit që erdhët në studio sonte këtu. Thank you for accepting our invitation. Yes. It was Edhe great. do lutem për një mesazh të shkurt, një We would lutje beg apo you for a disa- message for our listeners Yes. or a prayer or Yeah. whatever you feel in your heart. Yeah. I want to keep it short Unë dëshiroj ta bëj shkurt because I have some beautiful music and a beautiful other guest from Holland. sepse kemi muzikë të bukur edhe mysafir tjetër nga Hollanda. But what I really want to share with the people Po ajo që dëshiroj të ndaj me njerëzit, and all those who are listening right now, me ata të cilët janë duke dëgjuar tani, I want to let you know dëshiroj t'ju bëj me dije that there is a God in heaven. që ekziston një Perëndi në qiell. And this God in heaven is really willing to invite you tonight Edhe ky Perëndi në qiell ka dëshirë që t'ju thirr sonte. to receive God as your biggest friend. Ai pret që ju ta pranoni Perëndin atë si mikun tuaj më të madh. You know, again, I say it again, we travel a lot. Përsëri po e them që ne kemi udhëtuar shumë. And we are being in so many countries with different religions. Kemi qenë në shumë vende me fe të ndryshme. And what we experienced the last years Dhe ajo që kemi përjetuar vitet e fundit